Propozim ligji për përfaqësim të drejtë së pari do të gjendet para tre partnerëve të koalicionit qeveritar për harmonizim, VMRO-DPMNE, Vlen dhe Partia Znam, pastaj do ta prezantojnë publikisht. Këtë e tha ministri i Shëndetësisë Arben Taravari, i cili para një jave kishte deklaruar se ligji është gati. Kryeministri Mickovski paraprakisht tha se zgjidhja ligjore ende nuk është gati. Predlog zakon od naša strana imaš, međutim nije vo vladasme koalicija od tri koalicije. Znači znam, VMRO so site partije nije kako Vlen. Сега треба да седнеме и да синхронизираме меѓу нас, да направиме заеднички продукт и тоа да го пуштиме и до јавноста, и за јавна дебата, и до парламент. За тоа ќе ангажираме повторно експерти кои што имаат сен за оваа работа. Венко Филипче, кретари ЛСДМС, ме критика се кјо лјуч бët на мънир јо транспаренте, осе си че тха, на штабен партија Кто Вленит, por Taravari i hedhë poshtë këto kritika, duke thënë se të paktën ligji nuk sillet me procedurë të shkurtër. Za razlika od minatiot period koga zakonite na brzina pominuva, sega nema da pomine taka, tuku vi velam nije podgotvitme nešto, sega će sedneme znači vladinato mnozinstvo da se koordinira i po toa će otvorime javna debata i normalno toa će bide dostapno do site, и до медиумите, и до јавноста, и не планираме тоа да го поминеме за една недела две. Меѓутоа, во разумен период, ја мислам дека треба да отвориме јавна дебата и ќе го направиме тоа сека. Енде нук дијат прмбаќе згјидес лиѓоре, прекасишт на чфар мнюре да досигуроат прфасими и дрејт. Për këtë nuk deshi të fliste as Taravari, cili tha se së pari zgjidhja ligjore do të harmonizohet me të gjithë partnerët e koalicionit dhe pastaj do të delë në publik. Vetëm tha se me ligjin e ri do të garantohet përfaqësimi etnik dhe gjinor dhe përfaqësimi i kategorive të tjera të qytetarëve në institucione.